program. Faleminderit! Po tani na lër edhe neve të bëjmë ca pyetje të tjera, se ne morët përgjigje. Tani replikë mbi replikat për replikat e replikave nuk do shkojë kjo gjë, se kemi shumë kohë që vazhdojmë. Është regjistruar, është regjistruar zoti Leskaj për të bërë pyetje, kam të regjistruar. Po pra, po, po, për procedurë, për replikë do vazhdojmë tani me replika, po këtë ne po pyesim për për buxhetin. Tani, këtu nëse ne marrim të mirëqenë që ofendohet zoti ministër se tash i gënjeu. Po ministri gënjeu, tani një gënjeshtër është një gënjeshtër, si ta quajmë? Ministri tani thot dhe e rëndon akoma më keq situatën e vet, se thot, jo thot sepse në në ato dhjetra apo qindra ë ë fonde apo kërkesa që janë shqyrtuar, disa prej tyre janë kapur, jo të gjitha, ëh, pse duhet të kapeshin të gjitha që të quhej një dështim edhe një vjedhje? Do të kapeshin të gjitha, zoti ministër, këtë prisni ju? Zoti ministër, është dështim në momentin që Olafi Zoti ministër, tani keni unë e kuptoj që ju keni, ju lutem, ju keni dy standarde, unë e kuptoj që ju keni standard tjetër. Po, zoti Shehaj, zoti Shehaj, nëse Olafi thot, zoti Shehaj, ka parregullsi aq të mëdha sa ne bllokojmë fondet. Zoti Ky është dështim, zoti ministër. Standardi juaj është tjetër, kuptohet? Standardi juaj është ose se gjysma vodhëm, një pjesë vodhëm. Dhe ka, bëj namin, nuk e di ta që jemi Shqipëri. Zoti Shehaj, zoti Shehaj, zoti Shehaj, zoti Shehaj, uh, zoti Leskaj, zoti Leskaj, ju lutem, mund ta merrni fjalën për të bërë pyetje? Atëre, uh, dy minuta pushim, dy minuta pushim. Formë nga ato që.